Mbrëma miq, situata politike agravon, situata politike zhvillohet. Saliu një herë thot do shkoj, po e dua të shkuarën si mbas kushtetutës, pastaj fillon e fshiet. Por jo vetëm kjo, do flasim edhe për shkarjen e botës drejt autoritarizmit, për situatën në botë dhe sa ndikon kjo në Shqipëri dhe unë sot kam këtu një mik shumë të çmuar, shkrimtarin Daut Gumeni. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëserdhe. Nuk e qenë kur antar i Partisë Demokratike? Jo, është gjë zotë jo. Jo. Nuk e... më tha njëri, Sali Berisha na bëri gropën më të madhe, na vodhi ëndrën. Nuk ka rëndë si qa lekësh vodhi. Na vodhi ëndrën për demokraci. E ndanë të njëtin mendim? Tani, a i ka rënd tabelës të mamë, për jo dhjetës. Se a i që vodhi ëndrën, edhe që përgatitit gjithë të mashtrim të madhë, që e hëngën shqiptarët se qënë të lemerisë nga diktatura, kush nuk plevitoset kur bje bërë. Edhe i morën misionarë të Partisë Punës për themelusë demokracisë. Po shefi që e i trashgjimtari diktatorit. Ramizi? A i regulojt gjithë. Ti përdojnë? A i shte mjeshtri helmeve që jep të dozat? Mjeshtri René, më kujtojnë mirë, këtë se në mesjet që e një në oborin francesë, nga këta lumë dhenjë që edhe Zoti i bërë me thërime. Shkur të shumë, po ishte mjeshtër i helmeve, mjeshtër i René. Ishte në të filmat Kalorë Sjakë. Mjeshtër i René e këti vëndi i qera Mizalia. Këta tjerë të janë besnik të ti. Nuk duhet t'ja hedhë është gjithë fajnë, sa liberisht për atë punë. Se mos e qaktoj dhe tyrë tjetëra, e nuk e zbatoj. Faj vjen të ka i që i kryoj të gjitha partit politike në ato dyjerë të komitetë qëndrorë të veshërë me dyshek, që të mos dalë zëri. Se a i po të qe vërtet, se u kujtua më në fund se që kishë bërë partijet ti mëma, edhe të i liron të i në që këfry më këti vëndi, se e bëri mretë që ti bënd të më Shqipëri e varfratit. Pse duhet a kishtë e gjitha të mëri në e këti vëndi e i? Se kishtë edhe në partinë e ti njërës që e donin vëndin, që qenë më të këtjelët, që nuk u lërisnin, asë me fëmijit, asë me shokë dhe partijës. Pse duhet të zgjithë... Gjithi më malukatit. Pse duhet të zgjithë njërës që të qenë 100% i sigur që do të bërin më mirë se që ta vetëj. Dhe nuk i ngarkohet faj ati që në mërë dhe tyrën, faj kërësorës të ati që. Më ka thënë një miki i jemi, tha, kur të shkoj në atë botë, Saliu mund t'i japi llogarinë Ramizit dhe të thotë, shoku Sali, shoku Ramiz, si që më le amanet, i mora dhe i lash cop-cop. I lash më keqë se sa i gjeda. Me gjitha të kjo është goditje madhe për demokracinë. Momentalisht neve nuk kemi një opozita, po jo, Davut? Munges e opozitës. I luan mënë që këta të tjerët kanë pushtetin. Me i miri të yre, sot, unë da bëjshë të duha se s'ka kushtot që e bërekeq. Po për të munguar opozita, më shumë se sa ta që kanë pushtetin, ka punuar vetë aji themelusi që i thot, aji nuk e themeloj, e i qkulli themelet të rjetë. Se po t'ishte vërtet me prije demokrate, pa më vërsi se vinte nga partia, me atë përvoj, atje s'ka nevoj të rish me vite. Disa muaj të rije në atë partije dhe pasaj nuk tikte ajo erë të rjetër. I mësoj gjithë që ta shqipon dhe gjithë. Po po të gjishte vërtet një farë privje që atë kastën e vjetër të mykur nga zulumet e veta, ta harroni sa më shpejt shqiptarë. Nuk e shpartalon të atër e partë që i da. Shqisë shka të ndisët. Mërë e mund kanë dalë ca lumë më dhejnë që duan të bëjnë kryetarë tani që unë u amësoj e mërë kur dalin televizorët. Dhe kur katandiset ashtu, kryesore ishte ati që drejtonë, se partit tona janë gjitha qeta pas të parit. Daut, pse nuk patëm fuqin neve ta ndrojmë këtë sistem? Ta shi ka hyrë në lojë drejtësia. Pse nuk kemi fuqin neve si popullë t'i ndryshojmë gjërat edhe me mekanizmin e votës. Preferojmë të largohemi se sa të përbalemi, mendoj unë të pakën. Shka duhet
shteti për mua, mendimi im. Shteti është një gjë e vështirë edhe për popuj me nivel zhvillimi më të masë se tonë. Edhe Italia, deri para ca kohë se të vinte Berlusconi, ndronë të zhë 6 muaj qeveri, po si thua do të që janë... E vërtetë, një të kafë dhe ata më drejtësia e ndrojti kafën aty. Edhe tani, ndjehet gjurma e të qëndit në kufi me disë dy botëve Italisë. Se të gjithë ata që kanë vënë emra shumë të bukur, edhe thonë jemi këtej nga këta që kanë pushtetin tani, Meloni me sotë. Prapë kanë një jehon nga kushërinjët e komunistëve. Kanë një jehon fashistë. Sikur se gjithë e majda italiane ka jehon komunistë. Se kur kanë gjetur tani një që vojnë kryetare, në qëfë se zduan talën me vete, se marvesh tani. Edhe... Putur Simon, se edhe e majta greke ashtu e zjodhe. Po e majta ashtu e smurë në gjithë Europën. Në vërtat është. Si duket ka bërë, ai shumë zullume edhe atje ku s'ka qenë pushtet, sa e zë Simundja. Edhe vjen ngrihet pala tjetër, pastaj që në vend që të flasë me i fare ku i libri, që të fitoj shteti, jo pushteti. Prapë tundin pushteti, asho ato të legës e veriut. E kishte partin me 30% e katandisi me 8%. Edhe prapë, nuk levisë. Se i gjithë s'kuptoj, edhe ata. Kanë ato tabelet e partive, kurve në kështu, edhe vënë emrin e kryetarit, partia s'është e kryetarit. As ata nuk kanë hequr dorë nga emrin. Jo ne që s'kemi takatë, e s'na ka ikur akoma Afrika diktaturës. Daut, mos nuk jemi të përshtatshëm për demokraci. Në fakt, Karl Weber shkruan të që demokracia është një gjellë për protestantët. Mund të hanë një qikë edhe katolikët, po për ortodoksët e për muslimanët pasaj zbën fare. Pasur parasysh ato vinë e Teodosit a i kështu me këte që në gjindahu dhe ortodoksët këte i nuk i vëdot me faj për punë të mënyrën se si e besojnë harmoninë universitet të në dash protestant, në dash katolik, ajo ka të bëj me historinë e popujve që kam përqafuar atë variant feje. Për nuk ka të bëj me harmoninë universitet. O është ësështë, do bëjshë një jetë të shesh për një ditë, për të mos kishin harmoninë. Edhe ata kanë jetën dhe kënë zhvillimin si puna e qeneve të tjera. Halë është që të gjitha ta, dhe ne i kemi me shumicë, me Ramon, ka dhe nga ta lumë dhe i që sa për i futin në parti, unë kam qënë, thotë, nga të djetorin, që përmbysën diktatorin. Edhe po t'i shohë si vinë ati, a i vetëm që s'ka të bëj vetëm me në veri, se me gjitha ato veglja dhe diktaturës ka qënë gjanë, edhe me armën e dashur të partijë. Pa manë, me armën e dashur, po e po se pa pëse do një mes të fuste njëri atje. Po halli është që nuk është shumë për humor. E pëson gjithë një ata që kanë pësuar. Qeshim se nuk qenë do të. Ka ndodhër e që prit e gjithë. Dhe mua pikrisht kjo më pëlqen të kjuve, sepse gjërat që janë për të qari, toni me të qeshur. Po se s'ka bërsh njeri të marë pjesë në hidrime dhe mjëllës. I tha njëherë njeri një nga këta, palosht e dikur shumë, që u lanë trashgjim të arë qelsat këtyre, dhe këta akohën nëmrojnë qelsat. Se thonë shpatën që në lanë qelsat, shumit se tyre nuk e dim se u kalonë qelsat. E shohë një qeles në dorë të aty që komandonë, edhe thonë ne kemi qelsin e demokracisë. Të gjitha ta që thonë demokracia ishte njarë, e gënjajnë. Demokracia është proces. Dhe ne kemi marë demokracinë si njarë, cili kemi tingu ku bërtitër më shumë këta që në shliruan. Nga diktatura, me urdhër diktaturës, edhe në betën pas tyre, se ku do vishë? Atë gjellë në servirë. Zotë i Kumeli, Hungaria, perandori, kulturë e ashtë zakonshme, dhe voton një, le themi, autoritar, u dhejus autoritar. Autoritar, shte, i dhe qenë sekretari pare Rinisë Komunistë e Hungarizë. I Rinisë. Të gjithë këta që kanë qenë të tërbuar për partitë, e dikurshme, janë hedhur në varezat e djathës, të djathën e bënë varezat e ustalarët sa qenë në pushtet. Jo puna jonë, se ne varezat kemi pasu pa ardhur o ta komunistët në pushtet. Kërë kishë. Këmë thëmë dhe njëherë tjetër.
kishim goxha burr, të mençur të shkolluar me parat e ti në Francë, ndaj erdhi këtu edhe po përpiqej që të digjej vendin më pak dhe mblidhej me ata vetë. E dikush e përgjonte poshtë në Katua, në Gjirokast, si jemi andaj. Djalit e vajzat e tij që kishte rritur me gjithë fëmijët. Tani si mund ta besoj dhe Partia Komuniste këtë çift? Sa i kur je babaj, u sem tjet në një mendje me babaj, se është stagnacioni. Të kesh mendim edhe të kundërta me babajin është dinjitet. Po të dish ti mbrosh pse i ke të kundërta, jo pse për inatin tënd. Po si mund të përgjosh babajin pastaj për hir të një revizie politike, ti vetëm me politikë s'ka të bëja gjest. Dhe ne kemi shmuar këta njerëz që hyjnë në politikë për të tjera arsye, jo për arsye politike. Zoti Guheni, ju thatë një fjalë që është e vërtetë, në politikën e komunizme kur edhe në Rusi, ishte shfarosja fizike së djathës. Rusët zbatuan inxhinierinë sociale, që donin ta ndryshonin komplet mentalitetin e rasës njerëzore dhe e shfarosën komplet ata që vinin nga shtresat e fisnikëve të burgjezisë. E njëta gjë ndodhi edhe në lindje, pak a shumë. Jo me të njëtin intensitet, sepse bazë 25-ës kohët kishin ndryshuar. Po nuk është mundur të rithemelohet e djatha. Jo thatë shumë bukur që këtu ishte varez, kur erdi, dhe në thënë, e djatha ishte e vdekur. Që a që e vdekur sa filluaj që në 25-ës të hante nga vetja i grupi deputetve që në gjithë pjesëmarrës në luftë. Edhe që janë me krahun që i dha pushtetin ati. Pa rrotull njëra i. S'kishtë të djatë? S'kishtë të djatë, do ha më këta, dhe këta janë më të shëndoshtë, dhe hëngrit vetë. Po, Ilusha, në ka që kohë, nuk ishte e mundur të kryohë një djatë? Nuk e di, në ka ndodhur një gjë që... Kur shikoj anijet, se unë jam një nga ta që i ka me anijet. Kur shikoja si bëshin varka njët e flotës tonë të rektare. Më kujtuaj ikja e motit matha tëre kur erdhën në valit të smane. Dhe me ata nuk ka nikur vetëm ata që s'kishin shtëvithin më në kooperativat e varkë. Po ka nikur dhe ata që s'durënin do të më hudutin e atyre që dje ishani sepse s'jen komunist, sot ishani sepse s'bësh për mua që jam bërë demokratikës. Ka rrëdhur truri këti vëndi. Dhe unë them se, për të qënë optimist dhe në pleqeri si puna ime, mund të bëhet ajo, po duhet liruar ca gjëra për ata që kanë ikur, që të fitoj mali i tyre për vëndin. Dhe jo të fitojnë vota ata pushtetarë të radhës këtu. E ta fillojnë propagandët që kur janë në atë vëndës, e u ka ardhë këtu propagandët. Njerës të mund që kemi, edhe brënda dhe në diasporë do shumë shumë, se unë një pak prej të vjërës. Po fakti që kanë 30 vjetë në vëndet zhvilluara, ata nuk se janë kundër vëndet tyre. Po të hapë shtegun atyre që tjetojnë për sëmbari dhe këtu, qofte edhe me një bank të posaqen për të kredituar, ata që duan me aftësit e tyre tjetojnë më mirë në vëndet tyre, se sa qëtojnë atje. Ata mund të ndryshojnë edhe skakjerën politikë. A dhe qasjo? Ka Italia, grupë parlamentar të diasporës, të jedi më mirë se të të qëndje. Po, vërtetër, e futun ata. Ka ministrit diasporës, ka senator, grupë senatorës të diasporës. Ne kemi gjysë në popullësisë, jashtë edhe nuk pyet njëri, pëse ka nikur. Nuk ka nikur për qefë ata, nuk e lije njëri u vëndin e ti për qefë. Atere, hajtë kryojmë kushtet që dhe ata të japin kontributin e tyre dhe unë themë se me përpjeket e brezit të ri, po jo të këtyre të rive që marrin flamurin e të vjetrëve dhe flasin më keqet të vjetrë. Se ata shumë politikë. Kam parë ca, ka që flasher që thonë kam kryuar një parti edhe që të kemri partive të bëjnë barkën bacetën. Shqipëria është e bërë, se janë bërë shqiptarët. Njërë i thotë do bëjmë Shqipëri. Prit ta njërë, se i bën njërës për të qeshën. S'kam gjohë me ata, i shala janë për smari.
Tjetëri thot, ka më një fjalë doganqe, thurje doganqe, e di, në gjitha dhe e di, se Afrika ata që flasin doganqe. Tani, ka fjalë të bukura Shqipja, ne s'kemi keq për fjalë. Po kur detyrohesh t'i vësh këto, mua më, edhe flet me gjuhën e të vjetërve, mua më lind dyshimi me të drejtë që ti je një rezervist i atyre të vjetrë që e shohin që së mbajnë këmë tani edhe marrin ca figura të reja. I ri duhet jesh me ide, jo me mosh. Shof një, në fakt, është drejt, unë shof një munges mendimi politik në gjitha këto projekte. Munges mendimi politik, po kam parë, nuk parë i shok këto se nuk kam nervë tani. Nuk më mba gozhë më samari. Si mund të shashti, jenë në i panel që të shojnë gjithë shqiptarët që kanë televizor. Dhe thani televizorë kanë nga dy, nga tre, si që rëzotë. Si mund të flasësh me atë gjuhë të i që pretendon që je ardhë me politikës e këtë i vëndishë. Fjallet tabu dhe fjallorët, seriosi, kanë me asteriks. Që dhe me këpërdoren vetëm për gjuhëtarët, nuk përdoren në komunikimin publik. Mos vjen kjo nga ajo që ju thatë zbrazja e vendit nuk po mbetet më truri, do të thënë nuk kanë më nerva njerëzit të rinë të merren me këtë vend. Tani pas 50 vjetëve që ai komandant i bukur me partinë mam thoshte edhe dielli dhe shiu dhe bora janë të gjitha të mia. Po mirë, dakord, vajtën 40 vjet që ka ikur nga kjo botë. Po pritet se na than tranzicion edhe kjo bë epokës është tranzicion 33 vjet. 33 vjet është epoka tjetër. Është kati i dytë i komunizmit. Po me i kanë hequr dollomacëve ti këtë. Megjithëse ka disa prej këtyre derzesëve brigadierëve që dhe kur veshin armani duket sikur kanë dollomacë vetike se surri. Si janë mësuar me. Mos më duhet dollomaja, mos më duhet ato që bën për vendin. Mos më duaj mua ti, po ti s'ke drejt të më shash më tepër se sa gabimin intelektual që bëjon. Këtë dëgjoj atë palavramentin të zeqë bëjtë. A ti e shahen me libër shtëpio. Si mund përfajsosh njerëzit ja ti. Shatari më të humër të këti vëndit të marrësh. Në gjdo të cep që do ti. E ta shpje shtë i thua shurdro mikrofonit, do thotë dy fjallë për smarë. Ti kë përfajson që shahen marrë mërësh. Dhe kjo mënyrë e të bërit politik. Që s'ka të bëj fare më politikë për mua. Se të gjojë në ditë një nga këta domodekët që janë shëndoshur tani, edhe me korupcion. Edhe për mua në politikë s'ka moral të ashtë, po politika pa moral s'është më politikë. S'është e vërtatë. Nuk. Politika është shërbim. Si s'pas ka moral? Po të shofësh, ata që bën Europën, Konrad Adenauer, De Gasperi, ose Ben Gurioni që bëri Izraeli, janë njerëz që vdiqën në një jetë, domethënë në banesa shumë modeste, me veshje shumë modeste. Kishin mendjen tek tangërlloqet ata dhe të sultanetët. Është një thënie e bukur e Senekës. Nuk janë të uritur ata që s'kanë të hanë, pa ata që s'kanë të ngopur. Se mirë ja vodhe, po vit jetosh për smari, mos shkulgurin e themel. Nuk ka, ma mëndja, në vëndet shumë të pasura, politikan që të kenë ato shifra që japin gazeta zvicerane për një 2-3 më këta domo dhe këta. Ku i gjithë dhe gjithë dhe paratë? Kemi një hapje të procesit gjyqësor ndaj dhëndrit të Sali Berishës dhe ndaj Berishës vetësh i është bllokuar pasaporta. Shikoni një fundosje të Berishës si personazh politik? Si politikan ai e ka plotësuar ciklin me kohë. Se fakti që shpartalloi partinë e tij për interesa personale. Edhe ashtu si shqetë që ryke, ai e bëri fërtele tani. O, do ruani mua, do bëni të gjithë si unë, thotë ose. Nuk jeni më të mitë. Fakti që pasi ka bërë detyrën më të lartë të këti vëndin politikë, presidentin e vëndin, kryeministrin e vëndin, dhe ka 33 vjetë që shinë shiti teket, dhe
Megjithëse thot un nuk pranoj ta shkel kushtetutën. Dhe thot këtë ai që kushtetutës kur u miratua i thoshte pasaporta e socialistëve ose e Marka Vdis. Tani ti për Marka Vdin nuk pranon ta shkel. I ka hypur respekte. Se nuk është e keqja sepse vepron keq për vete se ato po paguanaj. Pa i di gjithë shqiptarët budalejë. Prita njërë se atë gjohë që fletë të flasin e ata. Të shqyrë që ha më mirë, po kur ha më mirë, do të flasin dhe më me ekuilibër. Të thirën atje dhe ti e di vetën pa fajshëm. Kështë të duhet politika? Shko atje. Se është turp të marrë vesh bota që ishë presidenti vëndi dhe ishë kryeministri, nuk pranon të vejnë gjukatë. Se s'ma prutë si që kërkon ligja fletëtirjen. Ti nga një anë thua që këto i ka marrë këj tjetër këj. I urdhëron këj. Dhe ati i kanë marrë një 5-6 më këta, që janë pleksur me këto, cangave që s'janë të tyre. Dhe ka thonë, po shkelë le ti marrë. S'ka thonë ai që janë të mitë e mas i prej. Po ti thua dale se ai i urdhëron të gjitha. E di shtregon kjo? Që ti shë e pasyrën tënde, i ke komanduar të gjitha, dhe çdo njeri që veten atë postë, si pas te i komandon të gjitha. Pritës se se le njeri të komandojnë, se për dolar futen luftat atë tjerët, që bën reformën drejtësi, nuk futen për sytë e bukurët. Për dolar futen luft. Tani, si treqin e lën kanë atë, të bëj si do ky, dhe ata bëj se hirë, vetë mi paguajnë paratë. Kujtë ja thuat? Se shumë mirë, e zëmë dhe që këtë drejtë, të sëllëmojnë politikishtë. Po të shkonë një gjukatë, se që në kej pafajshëm. Dërmoj dhe ata politikishtë dhe ty, dhe atë tjetërin për politikë, në nësë dhe e vjena i aty, se pas ka gënjëja. Qështë kjo që unë që jam i pari vëndit, që kam krijuar gjukatë se prokuror vetë, i kam urdhëruar si kam dashur vetë, të vi një ditë që të paguaj zullumet, edhe ajo është sa filonë, hape tana, thonë plej tana dhe. Sa kapet në qikë fili që rapes? Se nuk është vetë majo akuza. Pas asaj mund të vindë të tjere. Kam parë që janë rutësuar, tha. Janë rutësuar, tha. Edhe fakti që ka shumë pak nga ata që hidhen tani si zorën prush. Se qysh mund të akuzohet aji? O, drejtësi akuzon këdo. Aji që është i pafajshëm, s'kapë, se këmut një të qeshur dhe vete ati. Qa kini, hapë një gjitapë. Zoti Gueni, aji e ka zënë një vënd aty. Do me thënë, për të fituan nuk fiton, po a e blokon opozitën qëndrimi i Berishës në atë vënd? Qëndrimi i Berishës? Lindjen e një opozitët të re. Shiko, lindjen e një opozitët të re e kanë merak të gjitha palet këtë, vetë maj. E vjen puna për shumë që njerës që nuk u dje do të zyrën në dikasteret tonë, a i bëri ministrë. U dhe që ati grupimi bëri ministrë, për mësë në që i bëri njerë tjetër. Dhe sa i heq nga ministrë, për sa i fillojnë e shkruajnë kundër. Shkruajnë kundër partijës tyre, se shkruajnë kundër njerit, hajde dhe, bjerim me emër. Po me që s'kanë kurajot i bjen me emër njerit, që i ka shkarkuar, a i që emëroj i shkarkuaj, tani i bjen grupimit tyre. Është fatkejsi që jemi pa opozitë. Po mua më vjen kejt të them, inshallah jam gabim, që nuk është e largë gëtë koha që të katandise dhe ajo partia tjetër që është në pushtetë si kjo që është në pozitë. Këshu e mendoni juve që... Po i mendoj se kanë bazat të gënjeshtë të dy palët. Është një mashtrimi mafë. Pluralizmi ju në është mashtrimi më i mafë pas mashtrimit me Lugë Floriri, që na erdi nga Mali, ata këshit e drejtë, se dhe shkelën në borë, ca kohë dhe nga bora njeri u dhe lotë mëndë. Qa të themë këtyre që kanë qënë në shtëpi a fërzjarit, Lugë Floriri, edhe ne pas Lugës Floririt, në atyre Lugën për koke përsta, edhe s'kishe qaj as me Lugë Druri. Pas 50 vjetëve të Lugës Floririt, ne kemi 33 vjetë jetësim pas demokrasisë. Dhe me bukra që në thonë, lindje në i ditë demokracia, pritëm. Se ka shtetët të rënjosura, që ende luftojnë për ta përsosur demokracinë, nga bërëti me njëherë, me një ditë. Dhe me të gjitha ta që thirëja i trashgjimtari, dhe që të thirësh atje, mund të vijë edhe në palatën e brigatave, kur ishe pionerë,
Po të kishe biografit mirë, po pa biografit mirë, nuk qasë është do të uhejsi. Këta dhe i thiri dhe bisedoj me ta dhe qeshin në funde dhe thonë, si që a bëm atyre, do të abim dhe juve. Kujt ja bërë ti? A ti që të dhe detyren për të mos njallu kraun tjetë? Që i bërë ti? Ti i zbaton detyra dhe ti dhe tani që ka vdekë. Ramën si e shikon, qeverisjen e Ramës dhe Ramën si individ. Mua më duket nga njerë si kur Rama ka të paktën përse e përket reformave ekonomike, jo anës politike të tia, se për politike e formulon bukur a i atë që duan të dëgjojnë veshët e të majtëve. Por nga ana ekonomike më duket si shumë i djathë, po të shofsh fuqizimin që ju ka bërë këtyre që quen oligarkën. Mos si duket nga që s'ka opozit, ka thëmë po bive opozitën dhe opozitën. Pa i ata që unë opozit, oligarkët. Kur ka të ndisit opozita kështu që njeri vje gosht, just jeti pa të kojit dhe i qatë bëjt. Në politikë në jashme për mua nuk ka qenë asë njëherë Shqipëria në atë vënd të jësot. Përsa i përket qëndrimit në politikë në jashme. Edhe PR-it më sakë për të thënë. Nese për atë është artista i me ato merë. A i edhe 6 herë në ditë në për gazetarët, për të thënë që edhe si gazetarë jam unë më i zotis e ju, ati e te prëmbës. Për mua s'kapë se vede ati e se ke gjitha ta. Do më dek ati e zëdhën, se pa zëdhën, se me zë, e pa zë, e dërgoha ta, s'kepë se më rështi me gjithë lojët e të rekrutuarve për të bërgjurë, në për televizion. Shështi s'ke ko për të bërgjurë. Ja, për të edhe. Si një trill nga ato bojrat që bënë me vete, dhe ta bëjnë në politika të që bëjnë piktura. Nuk është ta që piktura me politikë. Por në politikë në jashme nuk e di. Ka qeni... Por mua ka qenë me i miri. Jo se kanë bërë gafat tjerët, shqyqyrë që politika jashme të kne, cili do që e ka pasu. Po të tjerët nuk kanë guxuar. Kurse kjo edhe diçka ka krijuar. Se nga kresimi ose bëhes, mori kresim në eksilit sigurimit, është dhe një ministrë jashtë në darimë në pëllëtjen shumë, e më se një fare. Po mënyra se si artikulon atë, është dhe një tolë. Të vjenë mirë që Shqipëria përfajsohet nga i tjilë. Se kam parë dhe mirë se tjashtë. E politikën e brëndshme, e të quen të suksesun? Politikën e brëndshme, nuk e di ku e ka suksesin për mujë, se po të mos me ndosh që ja caktojnë të tjerë, e nuk i cakton vetë të gjitha ta që u jebë zilet e pushtetit, atër e ka përgjesi dhe i. Pa tjetër, ka pas... Se nuk bërë shakara me shtetit. Nuk kam parë vënde edhe që bërë shakara. Dhe në qofë se nuk marë të mirëqen ato që janë të tjerë që vendosin dhe për të, atër e ka faj vetë. Ka problemet të vetë? Duhet të thëmë, troqë. Se ka mundësi, si do mos të anë që është pa pozitë, ka mundësi të bëjë korekimet kur të dojë, po të dojë. Ku do të shikoj e ti më të përshtashme për të ndryshuar diku Shqipëria? Qarë mund të bëndë e kërë më mjetë? Unë kam qënë pare e sëre 5 ditë arsimtar. Dhe kam e rak arsimin si që kam dhe shëndetin, se tani në pleqëri me ila që majë. Si që bë reforma në drejtësi, mendim në miqve, unë po të qëtëse më dëgjon. Ska nge dëgjoj muaj se përgatit të vej në panel tjetër. Njerëzit e mënqurit dëgjon, aje përsej, për të tjerë ka këshiltarët. Unë nuk kemë ba vetëm për të mënqurit, për ndaj themë që së më dëgjon, se totë këj meret me letërsia. Kam i den që të futet mënqurit. Edhe, do t'ishte mirë që reforma në drejtësi të shtrijet në fushat tjera. Për shumë të shtrijet një reform të thellë në arsim. I jemi duke nxjerë analfabet. Dhe jo vetëm nga ta djeqare, nga filore, po nga universitetit. Êshtë fatkejsi e madhe, se nesër do të dalin ca, që i thonë këmbës dorë, do bëhen ministra, kryeministra, president, se kanë filluar i tani të japin shënjën ca. Se nuk i thuat në përshëndetje mbretit të mbretërisë bashkuar, që me gjithë se tani kohë e mbretërve ka ikur të nekush, dhe që një bënë të telegramat. Presidenta aktual, si mu t'i thuash mbretit Britanisë, edhe kur luarin letra mbretrit e rëzuar,
të kontinentit tonë dhe të Afrikës Veriore. Vajti edhe një me damar shqiptar, Faruku Egjiptit. Edhe i thamë, po ti të sikur ishe mirë, i thamë, çpate. Mi jep një letrat mua, tha se mbretrit e letrat do mbetën veç mbretit anglisht. Tani mbretit anglisht i thua ti që me gjithse ka kaluar kohë mbretrit. Edhe të kujton atë peshkopën e matë të shqiptarizmit, Nolin. Ka tre loje, thot, pushtetarësh. I pari, thot, është loje ati që është veti manqur, merë dhe këshiltarët e manqur, dhe i vete puna fjollët. Edhe populli e do, rri aqë, sa thot ligje, dhe vete në shpiti. Pa hajde i që këta. Se si kënë do të se e kanë bërë ka gjamak dhe kur kanë qënë në pushtet. Se njëri që bënë ato që mundi, thot tani këto ide e pata unë i vura njetë, ditë në mirë, kam shtintime, tani më linë rëhatë se mbeda pa fmi, pa familë. Kategoria e dytë thot është ajo që vetë nuk është i mençur, ajo që ka pushtetin. Po zgjedh këshilltarët mençur, se e ndjen, zbrazësinë e tij. E ndjen deficiencën në latë. Edhe këti vetë puna mirë, se është sinqertë, të di që nuk i bëndot të gjitha edhe merë këshiltarë për fushat të cërë. Kategorie të tretë të është ajo me zeza, që nuk është as vetë i mençur edhe merë dhe këshiltarë për dalentët. Dhe kjo është kategorie pushtetarëve të atë i peshkopi, dhe në ka takuar fati i keqë të që kemi kategorinë e fundit pushtetarë. Unë suroj që të kemi gjatë pushtetarë. Zoti Gumeni, po për shembull në Kosovë, si të duken pushtetarët dhe sepse rasti i Kosovës është një rast që pavarësisht se ndodhen këto ngjarje. Rasti i Kosovës unë jam me ndërç për të folur sepse ata janë siklet të madh. Edhe do thon dhe ky na udesh tani, na jap një dorë. Megjithatë janë shqiptar. Për mua nuk jam, unë nuk i dëgjoj fare ata. Se që është një që fletë si kur ka patatet në zetë, në goja, i thotë në e në komë më vete, ku adima e letë paralisa dhe s'ke që di gjonë. Po kanë dhe ca njerës që mund të di gjonë dhe se marvesh pëse si di gjonë. Ky djaliri nuk ka pëse rend, e nuk ka pëse rend të bëjë komë së molesit. Se tani ti thuash sekretarit Amerikan të shtetit, je naiv. E t'ja thua shti, që deri dje kishe 7 kilo lesh, supeve. Sikur nuk shkon. Se nuk është duke i kur rrugë, se i. A i t'ka kryuar si shtetë. A i në dha ne si kom gjysmën e popull të robruar. Gjysmën ton të robruar. Nuk themu që t'thua si urdon të po mos dilë në pjatës dhe për ato fërkime të ke, është dignitet të ke, është fërkime kur të nga cëmonë interesat komtare. Po jo kur thonë që të siguroj unë për këto punë, se ata të siguruan që edhe në karik. Mania për të thonë që unë jam qëndër botës, kur ti nuk gjëndesh asë në hartë, edhe si kur 96.000 km katrore të kemi ne, ati u ka qënë shqiptarë. Prap jemi vëndë i voglë. Kush je ti që matesh me ata i drejtojnë botë? Nuk të ashtë qyrë që njëherë në historinë tonë ne në përkojnë interesat komtare me interesat e superfuqisë së botës. Dhe duhet të vesh, të vesh një kandil, të i falje zotit që në da këtë fatë. Jo, po pëse së më pyëti mua, da pyëse shtjëllu ma, se është aji me forca ushtarake atje. Se të mos jesht ti, a i është i Miloševiqit, është djali Milosej. Edhe Milu atëre që kishim dhe ca ushtarën, e tha, mos u bëni merak për Shqipërin, ta se e marrë me klubin e gjotarëve. Tani me se mba është. Kujt i shërben, nuk them, kujt i shërben kjo? Nuk e do të bësh ato, si që duan sërbët ato. Shoqatën e bashkire, që i do në asociacion këta me fjallë kilometrikë. Para që dhe ti, ullë variante. Që të mos për këtë kushtetut a fare. Që të ketë ato gjëra që i takojnë të ketë, si që kanë në Evropë. Po që kejtë se bërën? A ti ju ngritër 1 milion veta në Beograd. Këti, ministrit i Miloševiqit.
Se rëzuan dhe. Si dhe të rëzuan, po plasi këtej në Kosovë. E dha dorë në Kosovë. Duke qënë me penaltinë të Burgosërit. Unë s'kam si e spjegoj tani që ditën që ati i thonë X e në Merove, ti kryon problem në Kosovë, përse kujt i shërben? Zotë në rojë, nuk e disë, e djaleri. Papjevurisë. Po vjen ajo. Le t'jallëm papjevurisë. Vjen ajo më dhe tjetër, presidentja, hajdës. Grua është nësa vjen e keqja nga gratë. Po tani kur erdhe këtu, si kryetare ku vëndi, mos tuaj që erdhe vizit zyrtare se presidentet, se je në vënd të presidenti, se e arrestua presidenti. Nuk ka zgjedhë njëri, presidenti. Dhe erdhe, takoj gjithë politikën shqiptare, se nësë jemi keqë për të në vënd gjushë, në gjushë në vënd vetë. Vjen dhe ajo takon vetëm një nërpale dhe futet në kuvënd dhe shanë kjeveri. Kujt i shërben? Ma nuk mu duhet se pse uzuri me një e me dyzeo me këtë keshqefti politikan. Ka dhe gridje politika, po ka lezet. Ta një shkon në parlamentet shqiptarë dhe mbaj një fjalim kundur kjeverisë Shqipërisë. Kujt i shërben? A i tjetëri do me ato vetë vendosin e vetë vrasin që i thot a i. Do të kryoj dhe në Shqipëria, ku vetë t'jo? Pas atë Shqipëria, fare. Ashtu me maloma, si që jemi ne, po jemi... Në fakt e dyshim të kam betur për mua, kë këthimi Albin Kurtit nga një majtis të bashko, dhe me raporte shumë të afrëta me Ramën, të bashkohet me Berishën. Më është duku shumë nëzituar, si dhe primë. Ani për mua, oj të konte me ata, i dhe me këtë, të lesë i së të bëjë me ta, se më të majtë në Shqipëria dhe. Shileqë bërtet a i që jam idiati unë, që ndë bërtasë se është në Vareza, të botë sa i ka hak që bërtet. Po së bërtit i e marim për të majtë si qështë. Interesante kjo gjetja e ju, a i Varezat e së djathës, që këndojnë në Shqipëri në Varezat e së djathës. Zoti Gumeni, mos jemi pak edhe populli korruptuar moralisht neve. E di që më bëm për shtypje, zën një mjek duke kërkuar është fetë. 90% e atyre në Facebook thonë, është buri mirë, që mere një me të. Pasaj fillojme dhe themi, që po bën shteti për mjekësin? Arrestohet një politikan. Arrestohet kjo sëpse ka akuzat e rënda për manipulime me pronat. Edhe njërë, zupë thëmë për ata që e kanë për dëtyrë që ju ka dosjet a i mjeshtri madhi helmeve, po janë sa të tjerë që thonë, abi ka qënë djali shkëllqyre njërë. Po lere mërë të flasit drejtësia njërë. Pra, kemi një, do me thënë, jemi në gjëndjen që neve nuk është se dënojmë hajdut të rinë, neve na vjen ke që s'jemi hajdut vetë, ose se bëjmë do të vetë. Shkoj, da shëronë, fshien pas të mënqërve, dhe diku lezova një të mënqër që thoshte, në këtë botë thosh, njerëzit që mendojnë janë të paktë. Ata që japin mënë me okë janë shumicë. Dhe ne e kemi këtë sëmundje se gjithë papujtës me zhvillimin tonë. Tani, përsa i përket korupcionin, për mua më duke se është direktive, se sëmund të bëhet në gjithë hajdut në i ditë. Unë nuk e di i gjënë, asë i gjënë një 4-5 që s'kanë vjedhur në këta që kanë qenë pushtetë të 33. Sepse është direktive për mua. Gjithë një, të më falës. është vetëm mendimi im. Pse e them këtë? Se rrënjët e korupcionit ekonomik të këne, që është kaqullëritës, janë jo vetëm të kurijë, të kuria që la diktatura, një vënd të varfër me ekonomi të rënuar. Po janë dhe të këto krijimit e partive në zyrat e komitetit qëndror, se a ishë korupcion politik. Dhe është leje për korupcion lemeritës ekonomik. Se ty skepë se krijon të gjitha lojët e partive në zyrën tënde. Do vërtet të ndimosh demokracinë. Atër e reforma partinë tënde, me aftën kajtë. Se këta kishë dhe komunistë. Unë zbëj pjesë në ata që thonë, po që me mendimet kunder ta me mua, a i do varu nga këmë të nga veshtet. Ka njerës që u arsimuan në ato të 50 vjetë, po nuk ja këthujen kratë vëndit tyre.
E donin vëndin, dhe mua mjafton të doj vëndin ajë tjetër, letë mos ndoj mua, as idete mija, as vendimet e mija. Letë flasë ajë tërë ditë, të më lërë dhe mua, një gjithë mare, në darë, kur tjeti lodhrej. Po tani, ti kure ke krijimin e motorit të zhvillimit të një vëndin, që është përfaqësimi politik i popullit, në gjitha njërat që ka. Kure ke këtë të korruptuar që në vesë, qa kërkom pasaj? Kush do vje dhe kush do vje? Ka pasu thirje, këta që ankohen tani si të virgjë, pse i akuzojnë për korupcion. Që thoshtë të pasurohen njerëzit tanë qovë dhe me të vjedhur. Dhe janë të regjistruar, nuk i kam të nuhë. A për të dhërsh? A për të? Si, kur ke direktivën të tilë, ku do vishtë? A i vë arsimtare, njëri që është bërë dhe analist me shkrim, tani shkruan artikujt i gjatë, bukur shumë. Unë s'kam pasë fatë i lezoj, se s'kam dërim, po. Ata që i lezojnë, mërkullohen me të. Dhe vë arsimtare, një arsimtare që thotë Ismail Qemali është vllai i madh i vëllezërve Frashë. Atje do pëshuar jo kjo, po do pëshuar ministri, jo kjo. Të rëndeli, moj të rëndeli. Po korupcion. Korupcion do ketë, se ka filluar me korupcion e punë. Zote Gumeni, jemi një vënd që nga kryuan ndërkomtarët, jemi një vënd që ponarin bi kokë ndërkomtarët. Në më thënë gjënë më dhe mirë, kjo reforma e spakut, reforma ndrejësive e spakut në e bëndë ndërkomtarët. Gjëja me mirë që ka ndodhur këto 33 vjetë për mua është nisja të funksionoje. Jo se nuk e kam për emrin që akuzat. Së më duhet fare. Po ajo që përfaqësojnë ata emra, që i mbashin për të pandër shkushëm e të pa prekshëm. Dhe ka të tjerë, pas atyre. Unë shkoj me shpresë që tani që ju hoqë fili qërapes, do t'i dalë e thëmra. Edhe këte bëjnë ata që kanë paguar paratë para të reformë, nuk e bëjnë do të ne. E ato mangësi që kanë ata shkreti kanë, si shqiptarë, si që kemi një gjitha mangësi. Dhe si që the ti, ata zakonisht për para bëjnë dhe luftë. Jo bëjnë dhe luftë, për para bëjnë luftë, dhe përse bëjnë luftë. Si në mosë e kanë shumë i natë, kur ju ha paratë. Pa mosë? Po ju hangre paratë e kanë shumë i natë. Përse vajtë në Irak ata, përse? U bënë me rakë për Sadame? U hyrin pjesë e përndë. Po, një ndër teoritë është sepse Sadami donde që rezervën e vetë mos a bënde më në dolar, po ta bënde në euro. Po pra, po Sadami i tyre që, e kjo është e keqja perëndërive. Duan të sundojnë pa telashe duke marrë njerës me material dhe thirus. Po të kopjojmë të titullin që jebë të ai trashgjimtari diktatorës për ata që mori me vetë. Dhe një ditë ata majme në shumë e pushtetë. Së thonë, po unë ndroja gaj, po ta ka shumë këllar. Dhe sidomos në një bot, nuk është hiqë e vërteta jo, dhe unë e kam një liber gati për votim me këto, që po të them. Nuk është hiqë e vërteta jo, që pas e rënjës bashkimit sovjetik, nuk ka më dy bot. Ka dy bot që kemi të, se po ta zbëhet kur një. Dhe tani jemi për balë. Botës që do të përhap demokracinë, dhe për hirë dhe cereve që ka demokracia, se është më tolerante, e paguan më shtrejtë se bota tjetër, që ata shullohen këta felate që mbahen për ajka e palestinezve, shkretë palestinezve që janë viktima të njerëzve të tyre, më shumë se të kundërshtarëve të tyre. Ata shullohen në Dubai, e në Teheran, e në Moskë, e në Pekin, edhe fëmijët e tyre mësojnë në Cambridge, e në Amerikë, edhe palestinezët i vonë në grykat e topave të Izraelit. Nëse e vërtet kjo. Këto dy bot tani njeriu duhet të zgjedhë. I thanë një herë, se unë jam i lashtë, djalëri. I thanë një herë, John Foster Dulles, ishë sekretar i famshëm, Amerikan i shtetit. I vlaj që e i cijas, kuj që e. Dy avokatë famshëm, bën Amerikën moderne. Një milion dolar në minutë mirën ata, pa mirë. Edhe i lanë ato, edhe bën Amerikën. Ato që duhet e bën. Burat e mështë. I thanë, India, i thanë, ka shpalur asë njënësin.
qenë një lokomotive madhe që e vunë në krye Titon ata. Tito vënë Gavaci, që komunisht tamam. E tha, le të vinë pas me e më mirë që të mos i marrin këto fuqit perëndimore, i marrin këta. U qanin hallën me fjalë, dhe mirë edhe lopën me vete Titua dhe në Egjipt. I tha, në India doli asjanse, që mendim këtë. Që në një bot të ndarë në dy palë, kundështare që kërkojnë varën e njëra tjetër. Asjansia politike është imoralitet politik. Dhe unë s'kam që heqë kësaj, se bota po aty është prapë. Shumë e godito. Po aty është prapë bota. Unë si marve se më pyet e për shumë nga këta, pushtetarët këtu e në Kosovë. Zëtëri mirë, je në botën e ndarë më dysh, me këje. Se nuk është puna për honën ti me të ndene, për Mustaqin dhe Çelës. Është puna për tartën e vëndit tënë të fëmijë të tu. Dhe kur jenë puna për atë, duhet heqesh dhe nga vetja. Jo të grumullosh për vetë. E njëherë më bënë aleancë me titistët e vjetër, që me zimbahen me bastunin e vjetër Jugoslavë. Njëherë thua, unë jam i zoti vetëm, do marrë dhe gjysë në Shqipëri, se të bëjmë gjelë. Po kujti duash, ja të bëjmë gjelë një ditit. Që të bëshmë? Ja më më thuaj, po të bëjmë gjelë. Ti e më i miri shqiptarë, se ka nga këta që nuk shkruaj për të. Dhe me kësë këndërbev i shkret, dollin pension, se ka dalë dhe një në Kosovë, kemi nga dy, një këte e një në dhe. Shkini me së këndërbev që i bilin qatë. Kërë tjetëri thoshte, a i populli dë marsit, gjëti një datë, se kush i tha nga këta që bëjnë artikuj për gazetat e kohës, për ato gazetat e murit që kemi ne, i tha që bënë këtë, se me këtë e rëdhë gjithë populli pasteje. Pa i 2 marsi i lëvdish me atër shumë kishte burra, nuk ishte kakapër që muren me malet e tyre, nuk mureshin me malet. Kishin emrë, ishin të vetë dishëm për emrë. I dhanë vëndit dhe jetën dhe emrën dhe gjitha. Dhe zjodhe më të rivën e tyre se që me i zotë jetë. Nuk thanë që jam unë këtu. Nësë kemi hequr dorë nga ego e së mura, në politikë po u fute për mua. Në Elmio Piccolo se je italikë se të rëte. Po, fute, nuk kam ego. Ego është e vëndit. Kjo është pak... është ego, është e vëndit. Sa hethë në kupën e përbashkët. Nuk i thonë kota ti, Abdul prishe pasurin një barë klori. E prishe, a i shkretet, që kishte për Shqipëri. Kurse këtu turën me kokë dashi, për të zënë një vënd atje ku buron a i shkretë. Budget, ose tenderat e këto gjitha, e ta një del në zëvënd së kryeministri edhe ikën si Mero Lamqa. E të mesma, ishë ja. Po është turp një herë, mirë tjera. Turp e faqezet, po një goditje madhe e moralit të popullsisë që bërë. Është turp për gjithë vëndin, jo vetëm për partijin. Po, është goditje madhe e moralit të gjitha njëve që se mirini në Shqipëri se bedhë Shqipëria. Po ti nuk e që në antari këshidit bashkjak të pelin. Ka qenë zëvon skrëmisht i vëndit, dhe ku e të ti? Bësha, është goditje madhë që politikë. Dhe me bukurje, vetëm që ikën duke pranuar faj, për kur zënë një vënd që nuk e e pa dresën atje, bilbilos që duan të më bëjnë mua se më kaninat, se jam i bukurat marë. Eshte e njëta gjë. Sa po e zënë këta? Se folje propozit. Të parin e tyre që kanë themelusin, që u qkulli themelet, i erdi për djej. Tjetëri, më komë si tjetër që pretë që këtë të marë përëndije, të i zërë fundin a i, vetëm përëndije në shpëton nga brigadierët, a i është në proces tjetër a i, e ka një sy nga spaku, një sy nga këj tjetër. A i tjetër që s'ka vota, po e bëm për doja, edhe kryetarë të asaj partijë që ka, edhe vota të e për doja, edhe a i në proces, të tre thonë nga bëjmë për politikë, po nuk ja bëjmë në asë njerit për të vjedhur këta, se për korupcion. Të gjithë nga bëjmë politikët. Se din politikër nga skaradot, përëndaj. Zoti Gumeni, neve e prekëm situatën se si është, dhe me thënë, juve thatë që është një botë që nuk kanë ndryshuar, kanë mbetur dy polare, lufta në Ukrajinë dhe lufta në Izrael, mos i bëri që thjesht i ra maska kësaj bote që neve e mendonim ku
do mbizotrojnë të drejtat e njeriut. Më shumë se maska, për mua, ajo që quhet bot e lirë, bot demokrate, bëri gabim që fjeti midafina kur a perandoria sovjetike. Po paguan pacifizmin e saj tani. Se kam përkëdhelu diktatorë, se janë lodhur dhe ata. Përfshirë dhe këta tanë. Se vinte në përmitinja i ambasadori parë, i Lajersoni. Jo që diplomatën, nuk mund të bëjmë. Po a i në dinte ne popull me bishtë edhe. Vjen tjetëri e ditën që vret tjetëri në mes të rrugës, në mes të bulevardit. I thotë burë shteti, o. Si të themu që janë dorë jashtë ata tani. Ose më dërgon këtu të shkundrat e thesit që ka departamenti, ose ky që fletë në emër tënë, pastaj do lidhur. Sa i mund tjetë që të dua shti. Edhe fluturim për në Jupiter, po deshe, jo në Mars, po më toti. Po së mund tjetë burë shteti, e që vret njerëzit vetëm për shërë. Dalin ati e shaj. Po i ka përseni në gardin. As gardin si shumë duke e ka përseni. Pa shumë gardin ma vrije. E kam fjallin që nuk janë dorë jashtë edhe miqë tanë. Po ne s'kemi të katë. Tua kujtojmë ditë për ditë atë punë. Njëherë duhet thonë, për mua. Njëherë duhet thonë, e vërteta. Se përmënda Izraelit. Po kryeministri Izraelit po tjetë se një president Amerikan i thot ato që i tha i Derzivu i Portugalis, që është në krye të këbës, a je di që qërësat e kashtës ka dhe ja vërëngëllu si kotaj. Tha, fajnë e ka Izraeli që u ka pushtuar, thaj, bo Izraeli nuk ka pushtuar tokat e tjerë. Izraeli i ka rënjit ka 6.000 vjetët. E di që thoa njëherë, jo, Ben Gurioni? Se që thanë diçka që po në ngutët e kodion, po dhe me këti bëj punët si kur që në Amerika e. Amerika ka dy oqeane që e ruajnë nga pushtimet. Ky i shkreti, ditën e parë që shkeli në aeroport, i shpallë 5 shtete arabe luftë. Edhe vinin djemë nga qërë, shkencëtarë, qaqerë, punëtorë, tregtarë, bankierë, vinin në aeroport, mirë në uniformë, shkonin në frontë. E tha, i them presidentit Amerikanë, miku tonë të ndërurë. Izraeli ka 6.000 vjetë që jetonë dhe pa Amerikanë ta. Interesat tona ua kemi thonë, tha, edhe dim se janë dhe interesat tua. Na i shkelet jemi dhe kundër jushtë. Ky është dinjitet. Jo të fillosh si gruaj linkë, ti ti thuash, ky është i naive, a i është i bukur, a i është ashtu. Problemi është që Ben Gurioni, kur vdiqë, kishte vetëm një tavolinë, ku dhe hante dhe shkruante dhe një kostum që e lante, thante dhe e vishte dhe... Po mirë, për kishtë dinjitetin. Për kishtë dinjitetin e. Pa tjetër, pa tjetër. Dinjiteti nuk shitet, se më tha njeri, këta kanë shitur dinjitetin. Ore, një malë që se ke, nuk shitet, të shumë, mos ja fut kotë. Njeri u shetat dhe që ka, jo, atë që si mungon. Se unë stem tjetojnë keqit, të kojnë njëmi herë më mirë se unë, po e po, unë pensionistim. Dhe tjetojnë dhe më mirë se 80% e shqiptarëve. Po jo të vjedhin 80% mundësive shqiptarëve. Aqë më të e për të flasin e mërë të një mashtrimit matë, pas ati i të lugës së Flori, dole kjo e demokracis që në e prunë në arkivoll të vdekur, që në fillim dhe ne bëjmë rojet e arkivolli kur do njallet demokracijat. Zoti Gumeni, do bëjmë një pyetje jo për shaj për këtë anës materiale, dhe pyetje është atjo. Aja vlejti demokracija? Do me thënë, në diktatur ishe në burgë, dhe në demokraci je i lirë. Je i lirë dhe të vdesësh për bukë, por në një farë mënyre je i lirë. Por nga ana mendore, nga ana e lirisë mendimit, nga ana e produktit që soli demokracia, qofte edhe në letërsi, si shkrimtar, a jam lejti? Ta heqim diktaturën dhunën fizike të saj? Theja jam lejti demokracia. Dikur së lidin të fliste, sot të flasin aq shumë veta sa së dëgjohet të mënqurit. Këtë drejt, për shdo loj pyetje për mua, pyetje pa vënd s'ka, ka përgjigje të pasak ta. Mund të jetë kjo imi atë në një pasak. Se the, a javlejt demokracia. Nuk është demokraci, se po të që demokracia do të thosha, unë javlejt jeshtë javlejt. Kjo është demonkraci. Këta kërkojnë nga ahlokat,
të krijojnë aristokracinë e tyre. Është direktivë, prandaj nuk i më faj asnjëri. Është direktivë aty teatrit që i la trashëgimtar. Dhe më e bukur është se pse i zgjodhi gjithë nga fakulteti shkencave, kur kishte fakultete të letrave, të shkencave sociale plot, jo. Nga fakulteti shkencave, se kishte njeriu në vetë në kryet. Kishe grua në të që i seleksionante. Po, e në gjuna, se ka qenë grua fistike, thonë këta që po, ishte bje gjuna. Ka qenë grua mirë, thonë, nuk ishte, se kishte e. Asa i bje më qafë kotë, do i të pasë atje ku është. Po, ky tjetër, ky ka urrër vëndin shumë. Vetëm njeri që urrën vëndin në mënyrë patologike, mund të lërë vëndin në duar që e lajë. A me dzogu e urrën të vëndin? Kjo që pyetje njemi të dharë. Do të pyetë dhe për e ndërhojën a urrën të vëndin? Mirë, mirë, dërkër. Do të pyetë? Për mua unë shoha rezultatin. Kur të më rrët e vëndin, unë s'kam biseduar me të kur që rrët. Nga një herë që vrangalesja në një artikull, kote unë e shikoja që bënde gjiro, andej, kthehej duke qeshur edhe pa fjalë, më thosht e ollu madhë, se kemë arvesh që ne e kemi prapë, me kanë qenë momentet më të rënda të mijet për atë artikull që kësha shkruar. Pallej me atë i shkruar jo. Dhe me që ke qypë fare dhe i kështë e fjallë. Këtë ditë i gjithë, ne e kemi prapë. Kusht të lëtë? Unë zdojtë ma lërë mua. Tu a lërë komunistëve ti, për komunistëve që e donin vëndin. Jo ata që shesin çdo gjë vetëm për të ndajur në karrikë. E di se to është Guardian, gazeta Guardian, në 2005, vetëm një popull pa vetëdije politike dhe pa kujtesë historike, mund të duroj të vijë në pushtet prap njeriu që do gjithë vëndin për të mos ikur nga pushtet. Kjo është ajo. Është... E tani, kur bota është një... Është defekti madhë joni. Është defekti joni. Është si të votonim prapë në Berhoxhën. Kemi raporte të këqia me të vërtetën dhe me lirin. E kam thënë dhe herë tjetër, s'dua të mërzitë atë dëgjues të tu. Ne jemi shpirtërisht armiqit të shtetit. Sepse dhe ata që janë shquar, ne kemi qenë gjithë një në periferit perandorive. Po dhe ata që janë shquar, këtë themi ne muremi që kemi pasu perandorë të Romës e ku dhjumë. Ata kanë qënë që kanë qënë me Romën, ata shikonë intereset e Romës, nuk vënë një gurë këtu. Ose që i prilinjtë, që qenë vezir pas vezir. Nuk bënë as i gjamit pak të në emër të tyre në beratë. Të gjitha i bërinë ndekë. Gjufi thot pikrish këtë që edhe një qosu bën 5 gjera e bën pashallarat shqiptar, Ali Pasha dhe Bushaltin dhe Shkodrës. Nëjse, ata të dy pa. Atje fillon një farë ndërgjejsimi për të dalë më vete. Po është i pa këthjellët, për mua, si ledzus. Pa tjetër. Nuk ka këthjellët si në durë, me gjitha të janë hapat e para, janë përpjekit e para, që unë bëtën me gjakë, dhe mas, për të dalë edhe ne shtetë më vete në troje tonë. Dhe me tërë e tona pasaj u bo ajo kasapan që u bo. Dhe unë si ngarkoj do të me fajat atë parë, se kanë qenë kushtet vështira. A me zogën si qanë note i vëmë i disë... është një temë e cila ndoshta nuk ka lidhje me atë që po diskutojmë, por duke paru dhe i si shqiptar, a me zogën, thuet që bëri kode që ishin njësh me përëndimin, por u arratis në momentin decizive. Enver Hoxha bëri elektrifikimin, bëri arsimin, bëri, po aja vlejti gjitha i gjak dhe gjitha të kosto. Më thash, kam atë të cenin që shkruaj. Jo, vetëm që nuk më rrjet, pa i thonë një ratë, si që me dhe ju të kuptoj. Janë të lirë të tjerët, të mi shajnë gabimet hapë të di, po këta të shajnë liber në shtëpis, nuk të shajnë gabimet. Oke, keni qënë mësuës... Keni qënë mësuës dhe dini të vini nota, nga njëri deri në 10. Për i zëmëra tani, se atë 10-ën le më njëhë njërë. Se në vërë e ferë. Kam frikë se dhe mëndë pa mërë për mëndur. Ahmet Zogu, si kur ti ishte vërtet shtetarë, si shtonë ata që duan. Duan më koma sultanin e, jo Zogu në që kemi tonë, dhe duan, ka të vetëj. Bile është njëri që thotë pëse nuk përkujtohet ditë linja ti. E drejtë e ti, se jemi në demokraci. Si kur të kishte dalë një javë në malin e krujës, në prill të 39-ës, i kishte lartë të gjitha zullumet.
Po se bërë ja të iku. Dhe unë se them dot që që patriot, andëta. Sikër njeri u kur digje shpia. Edhe i fshatari thjesht nuk e kur digje shpia. Ty e mret. 15 vjetë bërë shtë dhe shikjevi ku vetët. Dilë malë në Skënderbeut. Dhe do të shpëtonin ata që shpëtuan dhe mbretin në Norvegjis. Edhe mbretin e Hollandës, po, edhe mbretin e Danimarkës. Po, ma, po, mbretin në Norvegjis, jam mbreta për edhe. I vajti generali Gjerman, se mu përdrejt që jam marrë dhe me përkëthime. I vajti generali Gjerman, i tha, Madhri, dy divizionet e para, i tha, i kam njitur me këto godinat që keni mbledhur qeverinit. Duhet të dorëzoni, tha, se nuk jam, për gjek derdi. Kujtë të dorëzoni? Neve. Po jeni pushtu, se ta. Unë jam mretë në Norvegjezë dhe jam danesta. Po i vlaj jëtë në Danimarkë, se a i vlaj ti në Danimarkë që lume detë. I kishtë marrë të gjitha ato të barutit kuj tjetër që jenë Norvegji. A i vlaj jëtë në Danimarkë, në apriti mirë, tha. Se a i ngritë më jeshtë, ta kushu ka ndërshuar uniformën në ushtarëve të mi. Që e për gjumë, që zi, i kishtë e hyrë dhe jam i në tru. A i zhlaj im, tha po, nuk është mbret në rëgjis jam unë, tha. Dhe këj popull ka 20 vjetë që më ndëronë si mbret, tha. Nuk më shkon mua, tha, të trëmë më për jetën time, tha. Qeverin e këja ty, tha, të dhamët e tjera. Thiri, nuk urdroj qeverin time, unë ma e kujlibrin, tha, se jam mbret. Po që se qeveria të dorëzohet, le të dorëzohet, po jo unë, ti shdo për shdërëftoj. Edhe për shëndetit, gjithar e gjithar. Su dërzua si veri ti. Që ke ti, ata lume më dheja, dhe për të plakosë në ngri, këmët që të këtheshe mrapa, nuk që se kishe të bëje me Gjermane dhe s'kishe nga e bëje me Gjermane, me ata mërë shëve shkur dojë. Do që lorin dy herë në malën e krujës, ti ishe i strahuar, si gjithë dhe gjithë javre, dy, do i ke me nderë për të rjetë. Nuk e bëri. Dhe ka ca gjera që kur si bën njeri ju, s'ke që i thua. Me të ta i që nuk të pëlqenë. Do të ashtë të nga zogu erdi kokoshi. Shumë nga këta që u dhëm zëmra për komandant në Bukur, thani, që i Bukur kanë drejtë, me gjithë se i Bukur më shumë se shdoj i mashkull. Kodim. Unë jam e penalti artistike edhe Bukuria është një në Bible, i Beliali që i Bukur, pa i vuri flakën lindjes mesme. Nuk e harroj dot kur thon këta që ai që adhetare, që kështu, që ashtu. Po heroi popullit të Jugosllavisë nuk e bëra unë. E bëri marshalli dhe marshalli nuk para të bënte hero të popullit të Jugosllavisë, po të isha aq adhetar. Sokëllimat që u bëri grekëve ai atëherë në kongresin e frontit. E di kur u bëri? Erdhën 36 deputet turq në Rinas. I priti gjysmë biros politike. Deputet turq? Po, edhe i thanë, jemi ne. U lëshua të nesër me na i me mirë mirë. U kërkoj dhe me Solonjën atë. Nuk jam për çfaqe i dashur, kur në politikë. Churchill nuk bënde çfaqe. Edhe kur të mbetet i fundit këtu, thosh, pasi të kemi shpur fëmijën dhe gratë tonë në Kanada, kur nuk arrinë bomba dhe eklerit, edhe atëre në themi do fitojnë, se me Zotin. Jemi do këtu. Dhe mbeti ai që mbeti. Bënde piktura në pleqeri edhe gazetarët, si puna e zotëri sate, bëni galat me njëri tjetër. Një gazetarë sovjetik i thotë gazetarit britanik. Ata sundimtarët tuaj thotë që morën gjithë ato lavde për luftën e dytë botërore. Kanë rrëdhur tani thotë se kanë filluar e bëjnë piktura. Bëjnë vërtet piktura, tha, dhe nuk i bënd keq piktura, ta ju një tha. Po ne jemi të shpëtuar, tha, se a i bën piktura edhe nuk në vën edhe në resht të themi që janë të bukra. Këta tuaj po bën piktura, tha, do të vën në radhë gjithve që të thonë piktur si kjo s'ka parë kur. Kjo është dryshim. Kjo të drejtë. Një pyetje e fundit. Letërsia. Qarë jë duke bërë të ashti? Kam gati për botim një dy gjëra dhe një përkëthim. Po, që hovi thot në gjithë bukur, për ato që janë akoma në furë, mos folë se kushe di që gjënë rrugë.
Kjo në fakt më ndodhë dhe mua, kur flasë për një artikull, nuk e bëj dot më pasaj. E pa mirë, ti nuk shkruan keq, edhe unë të kam thënë, ti skep se ti gjonë porosit e armikut, se ke flotë për këta që të duan më shumë. Pa. Ke ca gjera që mund t'i përmbledhës njëri. Të falenderoj. Letërsia ka qenë gjë më e rëndësishme në jetën tënde dot? Po. Veç njerëzve të mi që hoqëm në emrin tim edhe ato e kam pengë, që fa i patë në ta. Letërsia më ka ndihmuar që të mos rrjedh fare, kam të kokës. Të ndihmoj në burg? Po më ndihmoj se atje shumica i vriste koha zbrazur. Nuk vini dot në vete që ai stan atë buk ka. Atë bilmet ka. Mm-hmm. Mlidhe më një tani. Silu, si duar, si bën. Mërë pëshua edhe vetën si njeri. Pra, pa ty nuk të heqin. Kam paru njeri që bërë 26 jetë. Edhe po the duart ati që prur lirimi. Po ku dreqin vete allë ati? Jetë në le këtu, përse e po duart ati? Mua më kanë akuzuar për shumë të egrë, unë njeri s'kam grënë, po si pas tyre që shumë i egrë dhe duket letërsia nuk kanë kohë nga letërsia ime, edhe nuk e lejoja kohën e zbrazur të më mbytë, dhe kohë e zbrazur të mbytë. Unë e kam shëzuar kohën dhe tani në pleqëri, me ato motive që kam, me shtime që kam djerë, ti kthej në libra, jo se me zipresin libra dhe mi, të kuptohemi, po, është ajo penaltia ime që dua t'i bëj libra. Pse po ndodhë kjo? Sepse sot ke... Po i shfarosin pyet që t'i bëjnë letër, por letër si vështirë se gjenë më. Nuk e di, unë di që çdo kohë ka letërsin e vetë. Nuk jam për ato panegjirikat për letërsin e renalizmit socialist, sepse ka dhe ajo ca që mbeten. Për ka edhe ca gjërat fryra që është turp që akoma u bjenë da ullëve për të. Po, po, janë ca gjërat që po t'i ledzosht është ti të nuk kanë... Unë nuk janë për atë se dollën ca nga këta komunistë të ri që duen hequr ato edhe filmat e kërë. Më tha një që përlinë më këto të bukurat. Tha, si me ndonë për këto unë, thashem, po unë nuk shumë për të menduar, po me që më pyet, thashem. Jemi në demokraci, thonë këta që nga drejtojnë i thështë. Po, Leri, ka njerës që ju pëlqenjë, pse të aprishësh, janë qytetarët e tu. Të regu e bën vetë për zgjedhje. Shke, pse ndërhyrën ti? Ndërhyrja e politikës është në artë, thotë Stendhali. Dhe të thashë, fshjem pas të mënqërës. Fshjiloj si të qilosh me pistjollë, kur jepet një dramë e bukur, të qëllosh në mes salës me pistjollë. Dhe tani mos më pyet për politikë me artin mua. Arti s'ka të bëj fare me atë punë. Është, ka pasur kohë të gjata, për, që nga kohë e bejtexhive, dhe të kohë e mamës, bile ka dhe tani, që i thuri lavë dhe këtyre trashëgimtarëve të mamës, po nuk është letërsia jo, nuk është arta jo. Letërsia s'ka të bëjnë me politikën. Ka të bëjnë kuptimi që gjërat e bukura mund të edukojnë brezat që të jenë më afër njeriu, të normale. Letërsia është veprimtari njerëzor. Po jo të vënë notat e letërsisë ato domodek këtë politikën. Sa i që kusur ka i të mësoj dhe kritikë në artit, a i bëllë të bëjë atë punë që ka marë për sipër si politikua. Shqit duhet ati ta telendisë. I dashur zonë Igumeni, të uroj produktivitet në letërsi dhe të falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj mbi të gjitha që nuk ndihem të ato temat çfarë do bëhet me Abin, por e trajtuam më shumë në... Më mirë ashtu se mua nuk më pëlqen... Në sensin filozofik. Nuk më pëlqen të gëzoj me fatkeqësinë e tjerëve dhe kur ata më kanë shpallur mik pa ju bërë gjë. Se fatkeqësia është njerëzore. Po, vetëm një gjë më mbetet me rakë, se pardje ishte ditëlindja fishtës. A ishë bardhë duke të biseduam. A ishë bardhë me madhë. Gjithë ato vlerat e shpirtit maleve, ku shkeli e ku rrit, i ngriti i bëri kullë për etike. A e brava qoftë. Nuk pash në përjashtim të ca
gjërave lokale të ngushta nuk pash në një ceremoni për të. Është nderë të kujtosh ata që e kanë dashur këtë vend edhe çfarë kanë hedhur në atë kohë në përbashkë. Po ne mbetemi sipas humorit të fishës, se ka pas humor shumë. Dhe mua pëlqen humori, se nuk të lë të mërzitesh dhe kur të gjën gjëma. Thash në Shëngjin kanë mrej dy varka. Një me men, e një me shkarpa. Mledh shqiptarët në kuvend, thanë, dum shkarpa, e s'du men. I pa, më duke se vazhdojnë kjo historie, dhe sot e kësaj dyre. Atë pun ke pasën e se atë statë zhvillimi kemi, nuk është faj njerit e i dyre, është faj gjithë. Rishta, së falenderoj. Jetë mirë atë. Falenderit e juve që në ndoqët natën e mirë.